Nderuar teleshikues, për zhvillimet e aktualitetit politik, natyrisht reforma zgjedhore në rend të ditës për shkak edhe diskutimeve të sotme, sepse përcaktimi i afateve tashmë kërkon përshpejtimin e punës. Është një ndër rekomandimet më të rëndësishme në kuadër të marrjes së statusit vendit kandidat, por edhe çështjet e tjera që janë po pjesë e statusit, përgatitjet për zgjedhjet e 2013-s, koalicionet, programi Partisë Socialiste, por natyrisht edhe marrëdhënia e Shqipërisë me fqinjet në kuadër të rolit që ka Shqipëria si një faktor stabiliteti përballë Maqedonisë, Kosovës apo zhvillimeve më gjërë. Për të komentuar këtë çështje, kam nderin dhe kënaqësinë kem të ftuar deputetën e Partisë Socialiste, ish ministrën e jashtme, zonjën Arta Dade. Zonja Dade, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Ndoqëm edhe kronikat pak më parë, reforma zgjedhore në rend të ditës. Vetë një përshtypje për ecurinë e reformës dhe aq informacion sa keni nga tryeza. Jeni optimiste për përmbushje në kohë? Sigurisht tani koha po vjen duke u ngushtuar. Dihet që edhe afati i punës së këtij komisioni u shty me vendim kuvendi, pra duhet kishe përfunduar brenda afatit që ishte parashikuar kur u krijua komisioni i reformës zgjedhore me pjesëmarrje të barabartë nga të dy forcat politike, por edhe nga partitë tjera parlamentare. Sigurisht kjo nuk ishte një shenjë mirë, por gjithsesi e rëndësishme është që kjo reformë të përfundojë dhe dihet që duhet përfundojë diku nga fundi i prillit. Dëgjova zonjën Topallit thotë që shpresoj që të përfundojë reforma. Unë gjykoj që majoranca nuk duhet të shpresojë, por duhet të punojë dhe të përmbushë angazhimet e veta në mënyrë që të përfundojë reforma zgjedhore. Sikurse e thatë edhe ju, është një nga 12 pikat si kushte tashmë që ka vënë Komisioni Evropian që Shqipëria duhet i përmbush nëse në këtë rast do ta përdorja fjalën shpresojmë që të marrim statusin e vendit kandidat diku në vjesht. Keni shpresë, zonja Dade? Unë shpresoj nëse do të përmbushen disa nga detyrat që na kanë lënë, por për fat keq deri tani rezultojnë të papërmbushura, mjaft nga elementët përveç dy reformave që po vazhdojnë, siç është reforma zgjedhore dhe reforma për rregulloren e parlamentit. Edhe këtu jemi të vonuar, sepse ka debate dhe ka një mungesë angazhimi nga ana e majorancës, me sa duket mendohet që kjo rregullore do t'i shërbejë më shumë parlamentit tjetër. Ne nuk jemi me këtë parim, me këtë mendim. Ne duam që ajo të përfundojë, sepse dihet që ka mjaft defekte puna në parlamentin shqiptar dhe ka dy progres raporte radhazi që ka vrejtje thelbësore për mënyrën se si drejtohet parlamenti, nga i cili burojnë të gjitha ecuritë e tjera lidhur me institucionet që dalin nga parlamenti, apo edhe vetë bashkëpunimi pozit-opozit, edhe në klimën e këtij bashkëpunimi për reformën zgjedhore dhe parlamentare. Vihet re që shpesh atmosfera e bashkëpunimit cënohet edhe për shkak të drejtimit të mangët të parlamentit. Unë besoj që janë dy reforma që po mbahen pezull, duhet kishin përfunduar, nuk ka vështirësi në mënyrë të veçantë për reformën e rregullores parlamentit, sepse dihet që kur vullneti politik nuk ka munguar, rregulloria ka kaluar me konsensus, siç ishte rasti i rregullores përpara ndryshimeve, që kaloi me konsensus në 2004-ën. Ne atëherë ishim në majorancë, por kjo nuk do të thotë që dhe majoranca të jetë e angazhuar madje është në interes të saj që të krijojë hapësirat për opozitën në një shoqëri normale demokratike. Por dhe opozita t'jap konsensusin e saj. Zonja Topalli kur u shpreh për shpresën, natyrisht e kishte edhe për nivelin e bashkëpunimit me opozitën. Dihet që opozita nuk po i hym historisë 2 vjeçare si ndodhi pse ndodhi, por ishte një lloj pengese për miratimin e ligjeve që kërkojnë 3/5. Ka arsye për të dyshuar se opozita mund të përdori sërish të njëjtën taktik për të vonuar statusin? Opozita ka kërkuar vetëm ato që ka parashihen në rekomandimet e OSBE-Odirit dhe nuk ka asnjë gërm më tepër se sa rekomandohet nga ky organizëm që ka monitoruar zgjedhjet, që vazhdon bashkëpunon me Komisionin e Reformës Zgjedhore në nivel ekspertësh dhe që jep ndihmesën e vet në mënyrë që kjo reformë të përfundojë në kohë dhe me cilësi. Nëse ne këmbgulim dhe nuk tolerojmë në verifikimin e originalitetit kartës identitetit dhe në mënyrë të veçantë të kemi akses tek listat zgjedhore, atëherë këto janë dy kërkesa që vijnë edhe nga
Odiri, pra janë si rekomandime dhe sigurisht rekomandimet në këndvështrimin tonë përkthehen edhe si kushte që duhen plotësuar. Janë duke u adresuar aktualisht të dyja çështjet në tyrezë? Absolutisht të dyja janë duke u adresuar, por ka edhe çështje të tjera, sikurse ndoqëm edhe kronikën, mënyra se si do të numërohen fletët e votimit, a do të kemi numërim elektronik apo do t'i rikthehemi asaj që ka qenë dhe në zgjedhjet e mëparshme, që ka qenë gjysmë elektronik sepse në fundit ka patur një transparencë dhe shfaqeshe. Kështu që janë një sër aspektesh që duhen përfunduar. Unë shpresoj që majoranca të ofroj të gjithë angazhimin e vetë dhe të bjeri dakord me kërkesat e opozitës, sepse në fundit kushtet për infrastrukturën zgjedhore i përmbush majoranca dhe nuk i përmbush opozita. Opozita ka rolin e vetë. Përgjithëse drejt për drejt. Ka rolin e vetë, sepse sigurisht ne dominojmë pushtetin vendor dhe ka një rol caktuar edhe infrastruktura që varet nga pushteti vendor, por këto dy element, verifikimi kartës identitetit përmes instrumentit për ta bërë këtë gjë dhe aksesi në listat zgjedhore në mënyrë që të anashkalohen dhe të eliminohen sa tjetë e mundur dublimet, sigurisht të janë detyra që duhet i përmbushi majoranca. Zonja Dade, dyshimin që krijohet her pas here për nivelin... Dhe pastaj rëndësishme është që ato të përmbushen, sepse na ka ndodhur në zgjedhjet e 2009 që janë ligjet e mira dhe për fat keq janë prishur rregullat e lojës në mënyrë të njëanshme. Në këto dy palët, ajo është pastaj mbasi të kemi në dorë një ligj zgjedhor konform të gjitha kërkesave që ka parashtruar edhe Odiri dhe pastaj sigurisht... Kjo ka ndodhur nga dyja palët, referojmë këtu dhe komisionerëve, sjelljes, kështu që vullneti është primari. Unë besoj që zgjedhjet janë prishur nga majoranca dhe të mos i kthehemi 2009-s. Dhe fakti që raporti OSB Odirit për zgjedhjet lokale të 2008-s ka vërejtje thelbësore dhe adreson të gjitha shqetësimet e opozitës, po të 2011-s, zgjedhjet vendore, kjo tregon që më në fund edhe ata që na monitorojnë, por edhe partnerit tanë ndërkombëtar në përgjithësi u ndërgjegjësuan që ka patur një problem serioz me zgjedhjet në Shqipëri. Zonja Dade, krijohet një lloj dyshimi për gatishmërinë që ka opozita për të qenë aktive dhe proaktive gjatë gjithë kohës në përmbushjen e rekomandimeve. Për shembull, se si erdhi dhe u miratua kodi penal, se si her pas here avitej gjykata administrative dhe nuk vinte në rend të ditës. Këto dyshime deri në informacion janë të bazuara. Duket sikur bën një kthes Partia Socialiste, ndryshe sillet në Komisionin e Ligjeve dhe ndryshe sillet në Parlament. Ndoshta është një iluzion, sepse kjo ka të bëjë me vizionin që ne kemi për reformat në të gjitha kolonat themelore të një shteti demokratik. Ne kemi vizionin që reformat nuk mund të jenë thjesht arnime të ligjeve ekzistuese, por duhen tërësore. Dhe për këtë arsye opozita ka manifestuar angazhimin e saj serioz edhe në nivel të ekspertizës, për shembull për kodin penal, na u miratuan dhe na u pranuan edhe nga majoranca 33 amendamente. Sigurisht nuk u pranua njëri prej amendamenteve për të vënë përpara përgjegjësisë ligjore ata që deformojnë shifrat dhe kryesisht problemi është me instatin që edhe në nivel të treguesve ekonomik ne gjykojmë që ka deformime dhe nuk është fshehur e vërteta. Por kjo u hodh poshtë nga majoranca. Kjo nuk do të thonte që ne të mos e votonim kodin, sepse do të kemi mundësi në një të ardhme të shpejtë që t'i përfshim në kodin penal edhe ato amendamente që ne nuk na u kaluan nga majoranca. Perceptimi që keni sjellje tjetër në komisionet parlamentare dhe tjetër në seancë plenare duke politizuar më shumë se duhet. Ne i kemi votuar të gjitha ato ligje që kërkonin 3/5, madje tryezat e njëpasnjëshme i kanë shërbyer edhe marrjes së mendimit të grupeve të interesit, siç ishte një tryezë e shkëlqyer për gjykatën administrative, atje isha vetë pranishme dhe pash pranin e mjaft ekspertëve dhe të grupeve të interesit dhe pikërisht kjo është mënyra se si ne duhet kalojmë ligje që kanë impakt direkt, jo vetëm tek sigurisht mënyra se si do kalohet në parlament, por edhe tek ata që afektohen nga një ligj i caktuar. Dhe sigurisht vjen pasaj koncepti tjetër që këto ligje nuk janë të domosdoshme vetëm se i kërkon Bashkimi Evropian, në mënyrë që ne të avancojmë agendën tonë europiane. Ato janë të domosdoshme për të rritur cilësinë e jetës të vetë shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Shqipërisë dhe sigurisht klasa politike në mënyrë të veçantë, ata që drejtojnë vendin apo ata që bëjnë opozitën kryesore, padyshim që kanë përgjegjësitë e veta. Unë thash në fillim që shpresoj që ne ta marrim statusin e vendit kandidat, sepse edhe me përmbushjen e ligjeve me 3/5, apo me ndonjë element tjetër siç është zgjedhja e avokatit popullit, përsëri mbeten pa u zgjidhur dhe
jam shumë skeptike që do të zgjidhen deri në tetor. Problematika shumë e mpret për ligjin për pronat. Ka një strategji për pronat, absolutisht strategjia mund të jetë, por duke kaluar amendamentet të pa logjikshme edhe siç ishte rasti i ndryshimit të ligjit për shitjen e trojeve atje ku janë bërë ndërtime, sepse ka ligje të tjera që pengojnë shitjen apo blerjen e trojeve, përsa kohë që nuk është zgjidhur problemi. Zoti Alimi pretendon që nga 65.000 kërkesa pranë institucionit përkatës, 60.000 janë shqyrtuar, vetëm 5.000 kanë mbetur brenda 2013. Problemi është që kanë të zezmit bardh në rekomandimin dhe në kërkesën që ka Komisioni Europian dhe është e përfshirë dhe në 12 rekomandimet, por gjithashtu është edhe në progres raportin e 2011-ës. Por nuk kërkohet zgjidhja shteruse pronave, hapat që janë marrë, thot majoranca janë të mjaftueshme. Megjithatë, ende nuk jemi në momentin që të ketë një regjistër të saktë me gjitha elementet edhe teknike. Do ta kemi shprehur majoranca regjistrin digital. Unë shpresoj sepse këto janë detyrat e majorancës. Dhe pastaj vim te problemi më impret, që është rezultatet e dukshme të luftës kundër korrupsionit. Dihet që ka një shqetësim në rritje edhe nga ana e Komisionit Evropian, lidhur me mungesën e rezultateve të dukshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, por gjithashtu edhe në cënimin që i bëhet institucioneve të pavarura, pra mos respektimi i pavarësisë së gjyqësorit dhe në një numër elementësh të tjerë. Dihet që ka patur shqetësim për mënyrën se si do të adresojë edhe gjyqi për Gërdecin. Kujtoj këtu që ka patur një shqetësim edhe në raportin e progresit të vitit 2011, kur thuhet që vonesat mund të rrezikojnë gjykimin e paanshëm të çështjes së Gërdecit dhe praktikisht me përfundimin e gjyqit u pa që nuk pati asnjë të dënuar. Dhe një reformë drejtësi do t'i bënte zgjidhje dhe kjo reformë kërkon punë të përbashkët, ka problemet e veta, por gjithashtu juve keni ndjekur me vëmendje që kërkohet edhe hetimi pa anshëm edhe për ngjarjet e 21 janarit. Pra, këto 2 vitet e fundit janë shtuar edhe ndonjë element që ka të bëjë me situatën e brendshme dhe me zhvillimet këtu. Po nuk janë pjesë e rekomandimeve. Sigurisht nuk janë pjesë e rekomandimeve. Sepse 21 janari ka dhënë në tjetër medaljes të një qendrimi të aleatëve kritik ndaj Partisë Socialiste. Pra, pa folur drejtësia, vështirë që mund të Fakti që ajo të rreq vëmendjen për mosndërhyrjen e politikës gjatë hetimit ka të bëjë me atë që ka unë thash më sipër, që nuk respektohet problematika që ka pavarësia e gjyqësore. Korrupsionit, çështja e imunitetit nuk e zgjidh plotësisht, po është një mekanizëm i rëndësishëm. Tashmë ka disa prononcime publike të faktorit ndërkombëtar, zoti Wolfart ka folur për heqjen e imunitetit, por pa prekur kushtetutën, ndërkohë që Partia Demokratike është e gatshme për çdo lloj formule, madje është shprehur që mund ta bëjmë dhe kusht për statusin. Partia Socialiste ka një aksion konkret se si mund të bashkëpunojë me majorancën për këtë çështje? Mua më vjen keq që është kthyer kjo çështje në një retorik dhe thjesht përmes deklaratave, po të jetë në nivel të deklaratave, ne edhe para 2009 grupi socialist është shprehur që jemi të gatshëm të lëmë imunitetin, nëse do kërkohet padyshim nga prokuroria, dhe këtu s'është çështja vetëm për parlamentarët, çështja shtrohet edhe për ato kategori të gjyqësorit që janë me imunitet, dhe sigurisht ne do të ishim të gatshëm, por në të gjitha rastet kjo duhet bëhet vetëm me ndryshimet kushtetuese, sepse ne një kushtetutës e parasheh në cilat raste i kërkohet parlamentit që t'i hiqet imuniteti deputetëve, por edhe atyre kategorive që e kanë përfituar imunitetin për shkak se zgjidhen nga parlamenti apo përbëjnë institucion kushtetues. Keni një variant propozimi konkret për majorancën, e cila shprehur jemi i hapur për çdo lloj propozimi që mund të bëjë dhe opozita ose këndvështrimi? Këto propozime padyshim që i takojnë majorancës, sepse nuk është detyra e opozitës që të hartojë ligje apo të avancojë në parlament. Sigurisht ne kemi bërë këtë, njësoj si kur tishim në qeverisje, por çdo akt që do të vinë në parlament dhe ka të bëjë me heqjen e imuniteteve, sigurisht ne jemi shprehur qartazi. Qoftë me prekje ose mos prekje të kushtetutës? Dakord, nuk ka asnjë rast që kjo të bëhet pa prekjen e kushtetutës, sepse kushtetuta e shpreh qartë në cilat raste kërkohet imuniteti nga prokurori përgjithshëm dhe lejohet jepet leja nga parlamenti. Dhe kjo është bërë. Kujtoj këtu rastin e 3 kolegëve të grupit parlamentar socialist me kërkesën e prokurores përgjithshme
ne ram dakord që të hiqet imuniteti. Dhe kjo nuk ka të bëj fare me opozitën, sepse rastet më flagrante janë të majorancës, dihet kur njëri prej ministrave për shkak të gërdecit ju hoqë imuniteti dhe dha dhe dorëheqjen, pikërisht ky person e ka rifituar imunitetin duke u rizgjedhur në parlament. Dhe kjo ka përbërë një shqetësim edhe të partnerëve ndërkombëtar, duke u përfshirë ky rast edhe në raportet përkatëse që shkruhen her mbas here për zhvillimet në Shqipëri. Zonja Dade, Partia Socialiste ka marrë seriozisht çështjen e hartimit të programit për zgjedhjet e 2013-s. Deri më tani nuk kemi një produkt final, po janë shumë tryeza që organizohen në këtë kuadër. Ka dhe një platformë, nëse mund ta cilësoj të tillë, të zotit Blushi, e cila bë publike nëpërmjet medias. A ka kohezion në lidhje me realizimin e programit dhe qasjes që do ketë kjo forcë politike? E para dhe e dyta, kur programi do të jetë në duart e Ne kemi kaluar draft programin në kongresin e fundit të datës 5 nëntor dhe pikërisht juve përmendët tryezat. Tryezat kanë filluar me ekspertët në Tiranë dhe do të vazhdojnë edhe në nivel të rretheve apo të qarqeve, duke marrë mendime edhe nga baza e partisë. Ne jemi vazhdimisht në kontakt në nivel asamblesh apo edhe në nivel të organizatave të partisë, simbase curisë që kemi në planin organizativ, dhe një nga çështjet që diskutojmë përveç angazhimit që kemi marrë për të pranuar dhe për të hapur partinë drejt intelektualëve dhe në mënyrë të veçantë të rinjve dhe grave, një nga detyrat kryesore është edhe diskutimi për programin dhe janë të lutur të gjithë që përmes ekspertizës së tyre, sepse kuptohet që intelektualë dhe ekspert nuk ka vetëm Tiranë, ka edhe jashtë Tiranës, madje ata e ndjejnë më mirë efektet e qeverisjes dhe duke studiuar programin, padyshim që janë të lutur të japin shënimet e tyre apo propozimet e tyre, apo ndoshta ndonjë element të sharuar pa u përfshirë në program, dhe jemi pikërisht në këtë fazë duke mirëpritur edhe sugjerimet që vijnë nga ekspert jashtë. Ka dhe një moment ideologjik që diskutohet, për shembull, ishim mësuar që për Partinë Socialiste dëgjonim sloganin e famshëm protestën majtës dhe të djathtës, ndërkohë që zoti Blushi erdhi me një imponim me nevojën e një qasje tipike të majtë në kushtet aktuale të Shqipërisë. Ka një debat ideologjik brenda Partisë Socialiste? Programi i Partisë Socialiste bazohet pikërisht në alternativën social-demokrate moderne, pra në atë alternativë që janë edhe partitë e tjera ku ne bëjmë pjesë në Partinë e Socialistëve Europian dhe të Internacionale Socialiste, dhe sigurisht përmes manifestove që ato kanë dhe që i aktualizojnë kongres mbas kongresi, ne kemi marrë sigurisht thelbin që ka të bëjë me aspektin social dhe me mënyrën social-demokrate të zhvillimit ekonomik, dhe sigurisht të duhet bëj një koment lidhur me reformat, që reformat e integrimit në Bashkimin Evropian nuk mund të jenë as të djathta as të majta, por ato janë reforma që i duhet ti përmbushi çdo vend në mënyrë që të integrohet në Bashkimin Evropian. Po të shikoni vëmendjen që ne u kemi përkushtuar pronarëve të ligjshëm dhe ish të përndjekurve politik, ndoshta mund të konsiderohet në mënyrë të veçantë kategoria e pronarëve të ligjshëm, mund të konsiderohet një grup interesi që ndoshta nuk është në target të Partisë Socialiste. Megjithatë, sepse ju përmendët përtej të majtës dhe të djathtës, sigurisht një qeveri nesër në pushtet social-demokrate, pra drejtuar nga socialistët, nuk mund të lërë në hares pikërisht këto shtresa, pavarësisht që nuk mund të jenë kategoria klasike apo shtresat e popullatës tipike përfaqësuese apo që janë grupet e interesit që historikisht votojnë Partinë Socialiste. Dhe sigurisht ne tentojmë pikërisht këtë kategori që nuk ndjehen të realizuar me një qeverisje të djathtë që unë gjykoj që nuk është e djathtë, e kam bindjen time edhe personale që Sali Berisha nuk është i djathtë, ai nuk ka se si të përfaqësoj interesat, sepse fakti i merr votat e të djathtës sepse në koalicion ai ka parti të djathta, siç është Partia Republikane apo pse edhe legalistët, që historikisht ata kanë një elektorat të djathtë. Nuk krahasohen me votat që merr Partia Demokratike. Ndërsa Sali Berisha, pavarësisht që shitet si i djathtë, për mendimin tim është një autoritarist i pandrejshëm dhe është më shumë një komunist i pandrejshëm dhe një i vijës ashpër madje do të thoja nga ish komunistët.
Dhe është për këtë arsye që po ta shikosh. Sot dëgjojmë një të përndjekur, madje ndoshta një kronik zonja Dade ka cituar zoti Rama në një nga takimet e tij elektorale dhe një të përndjekur. Do të mirin i cili publikoi lajmin sot se nuk është e vërtetë që ai ka shkruar që me themelimin e bëhet një përdorim i të përndjekurve në këtë histori. Që në themelimin e Partisë Socialiste ne kemi patur madje dhe deputet që prej 92-shit që i kanë përkitur kategorisë të përndjekurve. Madje kemi patur realisht edhe poet apo shkrimtar që realisht kanë mbështetur alternativën social-demokrate. Dhe kështu që nuk mund të jenë një kategori e caktuar dhe në mënyrë të veçantë të përndjekurit politik, kujtoj këtu Kurt Kolën, por pse jo dhe të respektuarin të ndjerin Pjetër Arbnori, i cili e ka shprehur dhe vetë që ai ka patur ide social-demokrate. Kështu që nuk mund Saliu të jetë pronar i kësaj kategorie që përveç se kanë vuajtur komunizmin, sigurisht kanë dhe 20 vjetë që ropaten pa marrë dhe pa materializuar të drejtat e tyre. Megjithatë ka një drejtë të përdorimit elektorat të këtyre shtresave. Nuk besoj. Zoti Berisha sot ka shkuar më tej, madje ka folur për një përdorim si një mekanizëm të partive të reja që po krijohen dhe pritet të krijohen, pikërisht duke synuar për çarjen e së djathtës për siguruar fitoren e të majtës. Unë nuk jam këtu për të bërë komentet e zotit Berisha, sepse dihet që është mjaft spekulativ, dihet që e ka mbërthyer një frikë e madhe për këtë çarje që po pson e djathta. Dhe sigurisht duke qenë dhe forcë në familjen e partive popullore të Europës pa dyshim që PD-ja mund të konsiderohet një parti e djathtë, siç e konsideron dhe veten, por politikat, unë flas për vetë Sali Berishën që nuk mund të konsiderohet i djathtë. Pra është një i djathtë i konvertuar, por është i konvertuar jo nga një i majt modern, por nga një i majt i vijës ashpër. Kështu do ta konsideroja, sepse edhe për shkak të njohje që unë kam, që kur kam qenë 20 vjeçe dhe kam qenë studente. Po, ka vijuar në 20 vite të marrë votën e shqiptarëve, zonja Dade, dhe ende sot ekseliten më shumë se gjysmës e shqiptarëve. Kjo ha diskutim, sepse kujtoj këtu që zgjedhjet mos e shumti janë vjedhur, se sa realisht kemi një rezultat normal të zgjedhjeve. Dhe është për këtë arsye që tashmë kemi edhe shqetësimin e ndërkombëtarëve, madje dhe angazhimin e tyre serioz. Sot dëgjuam edhe ambasadorin amerikan, por edhe ambasadorin OSBE-s, që të tërheqin vëmendje që të përfundojë reforma në kohë. Kjo tregon që shqetësimi me zgjedhjet dhe asnjëherë nuk mund të flasim për një rezultat real të zotit Berisha në zgjedhjet e njëpasnjëshme. Zonja Dade, jo vetëm ju, po edhe zoti Rama më herët ka folur për çarjen e PD-s në 3 pjesë. Mirë, po në pikpyetje po shtrohet edhe çështja e koalicionit Partisë Socialiste. Zoti Dule është larguar nga ky koalicion. Unë do t'ju ftoj edhe ju të ndiqnim një intervistë dhënë nga zoti Arta Ndoka, partia së cilit është në koalicion me ju, ka shqetësime për mënyrën se si Partia Socialiste po shkon drejt reformës zgjedhore për të mbrojtur interesat e të vegjëlve, por ka bërë një akuzë ndaj zotit Rama që nuk ka strategji. E ndjekim për ta komentuar një çast. Partia Socialiste me të gjitha gjasat do të shkojë vetme në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Një tjetër aleat i Partisë Socialiste deklaron se nëse reforma zgjedhore nuk përfshin korrektimin e sistemit zgjedhor, do të shkëputet nga koalicioni me të. Arta Ndoka i Demokristianëve thotë se Rama po bën një lojë të dyfisht. Nga një anë duke ju premtuar aleatëve se do të kërkojë me forcë në Komisionin e Reformës Zgjedhore të miratohen kërkesat e tyre kryesore, dhe nga ana tjetër duke bashkëpunuar me demokratët për interesa mirëfilli personale. Partia Socialiste po punon me 2 standarde, është e hapur pro korrektimit kombëtar përpa një skem të qartë për pjesën e korrektimit. Dhe kjo krijon një problem jashtëzakonisht madh, mund të them, në koalicionin opozitar, mbi të ardhmen e tij, mbi bashkëpunimin ton institucional. Konfuze, çfarë kam përshtypjen që do t'i kushtojnë mjaft shtret në radhë parë vetë Partisë Socialiste, duke ju përshtatur kodit zgjedhor, edhe grupimet jashtë Partisë Socialiste do të shikon si mundësi nga ana Partisë Demokratike. Ndoka shpreh hapur pa kënaqësim për mënyrën se si kryesocialisti po drejton opozitën. Partia Socialiste është e paqartë, jo vetëm për reformën zgjedhore, po është e paqartë edhe në ndërtimin e koalicioneve, në një strategji se si e mendon Partia Socialiste që të fitojnë zgjedhjet e ardhshme, se si të kthehet në një alternativë qeverisje. Dhe ky është problemi kryesor që i shqetëson tashmë të gjitha partitë politike opozitare. Pra Partia Socialiste merret më tepër me politikën e ditës, tërhiqet në një farë mënyrë nga Partia Demokratike, hap pas hapit në orekse dhe në dëshira dhe në ato
pikësinyme që Partia Demokratike ka për kodin zgjedhor, pra është më tepër viktim e politikës së Partisë Demokratike. Dy aleatë të tjerë të Selisë Roz, Vangel Dule dhe Pascal Milo kanë deklaruar për televizionin Klan se do të dalin nga koalicioni me Partinë Socialiste nëse reforma zgjedhore nuk parashikon korrektim kombëtar të sistemit aktual proporcionalit të rajonal. Zonja Dete, ç'po ndodh me koalicionin? Mund shkoni të rudhur të vetëm në zgjedhjet e 2013-s? Unë besoj që është ende herët për të arritur në këtë konkluzion. Sigurisht Partia Socialiste është një parti që nje dhe ditë bashkëpunoj në koalicion. Ne jemi për të mbështetur kërkesat e partive tjera në koalicion. Është për të ardhur keq që pjesa e partive të vogla në koalicionin qeverisës nuk po bën të njëjtin presion ndaj Partisë Demokratike, siç është rasti i kërkesave të tyre për një korrigjim të sistemit, për korrigjim kombëtar, dhe sigurisht ne e mbështesim këtë kërkesë dhe do të bëjmë ç'është e mundur që kjo kërkesë të miratohet edhe nga maxhoranca, sepse në fundit është maxhoranca ajo që ka shumicën e votave dhe ne asnjëherë nuk kemi shprehur që nuk e mbështesim partitë e vogla në këtë kërkesë. Lidhur me zotin Dule, unë besoj që është një koalicion që funksionon, në nivel të qarkut për shembull në Gjirokastër, qark cilin unë përfaqësoj në parlament, ne funksionojmë mjaft mirë, kemi fituar komunat së bashku dhe kemi fituar edhe qarkun. Kështu që është një koalicion që funksionon, sigurisht është një koalicion efektiv, natyrshëm, mjaft lider mund të kenë ndonjë kundërshti apo ndonjë qefmbetje, por është ende erët për të arritur në konkluzione që PS-ja nuk i mbështet përkundrazi, në të gjitha tryezat që bëhen, ne kemi mbështetur kërkesat e tyre. Madje ne kemi edhe një sekretar për koalicionet, zotin Legisi. Zonja Dete, edhe një moment të fundit për ta mbyllur çështjen e politikës së brendshme të Shqipërisë, çështja e presidentit. Ka filluar të ketë një diskutim brenda Partisë Socialiste edhe në shterma. Zakonisht zoti Rama preferon thotë do të jetë procesi, emri në funksion procesit dhe jo e kundërta. Po për procesin, ka filluar një diskutim i brendshëm? Dhe si mendoni të faktorizoheni dhe për të bërë pjesëmarrës kur keni humbur shumë me miratimin e ndryshimeve në kushtetut? Fakti që ne kemi kërkuar një president konsensual që të jetë mbi partitë dhe fakti që kjo kërkesë e jona është artikuluar në mbështetje edhe nga një numër ambasadorësh të pranishëm në Tiranë, tregon që vendit vërtet i duhet një president konsensual që të jetë mbi partitë. Dhe që të arrijmë këtu, ne duhet të përpunojmë dhe të artikulojmë disa kritere dhe jemi pikërisht në fazën që do të fillojmë punën për të shpjeguar nga këndvështrimi ynë çfarë do të prisim ne nga presidenti i Republikës, një president konsensuar dhe mbi partitë. Sigurisht por emra është ende herët, unë kam lexuar sot në media që edhe njëri prej emrave të përfolur nga ana e Partisë Demokratike sigurisht ka thënë që nuk kemi ende në fazën e emrave, aq më tepër që nuk është etike, përsa kohë që kemi presidentin në krye të shtetit dhe ushtron kompetencat e tij deri në momentin që do të nisi procesi në parlament lidhur me zgjedhjen e presidentit të ri. Megjithatë për Partinë Socialiste në një moment kandidatura e zotit Nano krijon le të themi një lloj mundësie për të diskutuar, për të folur dhe për të parë se ç'mundësi ka lideri historik i së majtës të visi një kandidaturë e forcësuar. Është një rast i veçantë për të diskutuar sepse sa herë diskutohet për zgjedhjen e presidentit. Paktën është i vetëm një që nuk është spekulim, është i deklaruar. Nano del në pa dhe ka edhe brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste që mund ta mbështesin. Problemi është që ne duhet jemi të vërtet me njerëzit. Dhe në këndvështrimin tim, Nano nuk mund të jetë një president i barazlarguar nga partitë, sepse sikurse e thatë edhe juve për 15 vjet rresh ka drejtuar Partinë Socialiste, ju e quajtur lider historik, unë nuk e di si e quan vetë zoti Nano veten e tij në relata me Partinë Socialiste, sepse ka patur momente që e ka sulmuar Partinë Socialiste, ka sulmuar liderin aktual, megjithëse duhet pranuar që PS-ja ka manifestuar emancipim dhe modernizim, sepse ne jemi e vetmja parti që kemi ndryshuar liderin. Pra nga Nano ne kemi zgjedhur Ramën, po që vut precedentin e dorëheqjes në rast humbje, po nuk e respektuat më vonë. Kështu që unë do të mendoja që X person mund të jetë konsensual, por në qoftë se vjen nga politika, nuk mund të jetë i barazlarguar ose mbi partitë, nuk mund të quhet i tillë, mund të quhet konsensual dhe në qoftë se ka një proces që vërtet një emër i caktuar është konsensual, pse jo, ne do të mirënim mendimet përkatëse.
por nuk mund të kemi spekulime dhe të themi që unë jam tash i barazlarguar sepse kam sharë PS-n dhe tani unë jam i barazlarguar edhe nga PD-ja dhe nga PS-ja. Duhet jemi të vërtet me njerëzit sepse atëre ata i respektojnë dhe i duan politikanët më shumë. Natyrisht, politika jonë dhe jo vetëm i ka dhënë të gjitha sinjalet që di të lëviz madje nga një kamp tek tjetër kur vjen puna për koalicionin, tillë është dhe juaj keni të djathtë në gjërin tuaj. Sigurisht njerëz që pikë së pari kanë shkelur kushtetutën, ligjet, nuk janë faktor stabiliteti brenda politikës, nuk janë faktor të bashkëpunimit dhe të kompromisit, sigurisht që emrat tillë duhen përjashtuar nga kandidati. I referoheni atyre emrave që janë publikuar në media me këtë rast? Unë nuk i referojnë, por besoj që duhet jetë pjesë e kritereve që ne do të përcaktojmë. Dakor, zonja Dade. Do me thënë si nuk duhet jetë presidenti. Si nuk duhet jetë presidenti. Është më e lehtë thuar si nuk duhet jetë presidenti. Zonja Dade, ndërkohë ne do të bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë me Maqedoninë, kam kolegen Arta Tahiri. Art, mirëmbrëma. Mirëmbrëma nga Shkupi. Arta, jemi me zonjën Arta Dade dhe në studio, sepse do të komentojmë edhe situatën e krijuar në Maqedoni pas incidenteve më të fundit. Aktualisht si paraqitet njëra jo? Situata në Maqedoni për momentin, por dhe java që kaloi është më e qetë se sa të themi që nga fundi i muajit shkurt, por dhe i gjithë muaji mars kur pati incidente të shumta. Dihet që incidenti i fundit që u shënua ishte në qytetin e Ohrit, ku në më shumë objekte, pra në objekte të ndryshme të këtij qyteti pati shënime, pati parulla ofenduese ndaj shqiptarëve. Dhe një ditë pas këtyre mbi shkrimeve anti-shqiptare të toja, policia e Ohrit ka njoftuar se janë marrë gjitha masat për identifikimin e autorëve dhe për zbardhjen e plotë të gjitha rasteve, por megjithatë nuk janë bërë të ditura detaje zyrtare lidhur me atë se kush janë autorët që përmes shënimeve nëpër objekte të ndryshme ofenduan shqiptarët, me arsyetimin se çdo informatë shtesë që mund të publikojë para procedimit të rasteve mund të dëmtonte vetë hetimet. Megjithatë, Sonila, jo zyrtarisht mësohet se autorët parullave anti-shqiptare kanë qenë disa persona të mitur, të cilët në një pjesë të ndryshme të Ohrit pra kanë shkruar parulla si vdekje për shqiptarët dhe kanë vizatuar kryqin nazist. Pra parulla anti-shqiptare pati në spitalin e qytetit të Ohrit, në gjimnazin e qytetit, në një shqiptare në Çarshinë e Vjetër dhe në disa objekteve fetare. Pra sipas dhënave të policisë së Ohrit, incidentet ngjashme janë shënuar dhe gjatë javës së kaluar, por këto janë cilësuar si temi rastet izoluara që nuk mund të shkaktojnë tensione midis maqedonasve dhe shqiptarëve që jetojnë në rajonin e Ohrit. Megjithatë, në qytetet e tjera të Maqedonisë, ku pati gjatë javëve të kaluara pati incidente të shumta, ditëve të fundit si duket është qetësuar situata dhe nuk është shënuar ndonjë përplasje qoftë midis të rinjeve shqiptar dhe maqedonas apo qoftë edhe ndonjë incident siç ishin kohëve të fundit, siç jemi mësuar të shohim sulmet ndaj autobusëve të transportit publik. Artë, lutem qëndro në linjë. Zonja Dade, si komentoni rolin e Tiranës zyrtare në raport me zhvillimet në Maqedoni? Kuptohet Shqipëria është vlerësuar edhe nga ndërkombëtarët si një faktor stabiliteti për hir të faktit se është dhe kryeqendra e shqiptarëve, të cilët janë shpërndarë tashmë në treva tjera shqipfolse. Unë besoj që shteti shqiptar gjithmonë është treguar i kujdesshëm dhe qëndrimet e tij kanë qenë në një linjë edhe me qëndrimet e ndërkombëtarëve që kanë asistuar rajonin tonë në gjithë këto 10-15 vjet. Kujtoj këtu incidentet edhe në prag të marrëveshjes së Ohrit dhe sigurisht ne kemi kërkuar në të gjitha takimet që të zbatohet marrëveshja e Ohrit, ashtu sikurse kanë kërkuar edhe aktorë të Bashkimit Evropian edhe të Komunitetit Euroatlantik. Unë besoj që incidentet e fundit, nëse nuk janë të kurdisura dhe uroj që nuk duhet jenë të kurdisura, janë edhe sporadike. Kam patur rastin që para 2 javësh të jem vetë në Maqedoni dhe kam takuar një numër shqiptarësh nga Gostivari, të cilët gjykonin që dhe incidenti ku u vran 2 shqiptarë nga një prej policëve të Maqedonisë, ishte thjesht një rastësi, duke qenë që punonjësi policisë kishte edhe 2 fëmijë të vet në makinë. Pra edhe shqiptarët vet i komentojnë si rastësore. Sigurisht, dhuna nga cila doan vjen është e dëmshme,
krijon probleme dhe mund të krijojë dhe destabilitet, dhe sigurisht që ne do dëshironim që situata në Maqedoni të mbetej e qetë, bashkëpunuese, dhe këto incidente të mos ndikojnë në frymën e bashkëpunimit që ka atje mes forcave politike shqiptare dhe maqedonëse. Unë mendoj që përsa kohë që vetë partia që është në koalicion, pra partia e Alia Metit, ka mbajtur qëndrime të ftohta dhe praktikisht ata kanë mbështetur edhe qëndrimet që kanë mbajt pala maqedonëse, kujtoj deklarimet e ministres të brendshme, them që pak i mbetet për të bërë palës shqiptare të Shqipërisë, të Republikës së Shqipërisë. Por vizita e fundit e ministrit jashtëm duhet të përfshinte në agendën e vetë edhe të paktën interes për këto incidente në mbrojtje në dënim të dhunës, dhe unë shpresoj që ministri ta ketë bërë, por sigurisht momentin në cilën u krye kjo vizitë ndoshta mund të krijonte ndonjë keq kuptim me shqiptarët që nuk gjykojnë ashtu sikurse gjykon partia që është në koalicion me Gruevskin. Unë besoj që patjetër që përtej marrëdhënieve të shkëlqyera që kemi me qeverinë e Maqedonisë, duhet të jenë pjesë e agendës edhe këto incidente, cilat duhet dënohen më me forcë, edhe ata që i krijojnë të vënë përpara përgjegjësisë ligjore, por gjithashtu dhe një sër problematika të tjera që kanë të bëjnë me cënimin e shkollave apo me enciklopedinë që ka mjaft provokime. Unë them që duhet jenë pjesë e politikës zyrtare të shtetit shqiptar. Nuk duhet të anashkalohen për te faktit që sigurisht interesat e shqiptarëve atje mbrohen nga vetë partit që përfaqësohen ose në qeveri, por edhe në parlament. Kam dëgjuar tone shumë të ashpra të përfaqësuesve të opozitës shqiptare në parlament dhe debatin e njërit prej deputetëve të PD-s me Gruevskin, dhe unë mendoj që nuk na mbetet ne që t'i mbrojmë të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni, por praktikisht në të gjithë programin që çdo qeveri merr në parlament dhe votohet, padyshim që të drejtat e shqiptarëve si faktor stabiliteti dhe bashkëpunimi kudo ku jetojnë shqiptarët, është e drejtë e çdo qeverie që të ketë një vëmendje se si respektohen këto të drejta në të gjitha shtetet në rajon ku jetojnë shqiptarët, sepse në fundit është edhe një neni kushtetutës e cila na jep këtë të drejtë dhe këtë autoritet për çdo qeveri për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve kudo ku jetojnë në rajon apo dhe më gjerë. Besoj që edhe nga thirrja që ne ju bëm në parlament specialistëve të Ministrisë Jashtme, morëm një informacion më të gjerë lidhur me vizitën e ministrit të jashtëm atje, por edhe me vizitën e komisionerit Fylle, i cili e pati pjesë të agendës së tij edhe dhunën që ka ndodhur, aktet sporadike të dhunës, dhe ka kërkuar me insistim zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Dhe sigurisht Maqedonia e ka marrë këtë angazhim dhe normal që edhe monitorohet sa dhe si e zbaton marrëveshjen e Ohrit, pa të cilën padyshim që Maqedonia nuk do të ekzistonte, por nuk do të avanconte edhe në agendën e saj europiane integruese, për te problemeve që ka edhe me fqinjin tjetër me Greqinë. Që shpresojmë që t'i zgjidhë. Art, a ka patur vijim të replikave midis faktorit politik shqiptar në Maqedoni edhe gjatë ditës sotme? Në fakt, replikat nuk kanë pushuar asnjë ditë, dhe si duket opozita gjithë këtë kohë kur po ndodhin dhe incidentet, sidomos ajo shqiptare, ka shfrytzuar të themi gjitha këto incidente për të akuzuar sidomos partinë shqiptare në pushtet Bashkimin Demokratik për Integrim, por edhe partnerin e tij të koalicionit, pra VMRO DPMN, për si shkaktar të gjitha këtyre incidenteve ndëretnike. Megjithatë, këto tensione ndëretnike që i patëm gjatë gjithë muajit mars ishin një tregues, pra ishin një alarm se sa lehtë mund të prishen dhe sa pak duhet që marrëdhëniet ndëretnike midis shqiptarëve dhe maqedonasve të tensionohen. Megjithatë, partitë politike, sidomos opozitare, por edhe ato maqedonase, nuk kanë pushuar sa akuzuari pushtetin, por nga ana tjetër ka pas nga një pjesë e ekspertëve ka pas akuzë
akuza edhe ndaj partive opozitare si pjesëmarrëse në skenare të errëta për prishjen e bashkëjetesës në Maqedoni, sidomos në prag të samitit të NATO-s në Chicago që do të mbahet muajin maj, kur dhe pritet tashmë dihet është e qartë se Maqedonia nuk do të marrë ftesën për antarësim në NATO. Madje disa nga ekspertët kanë qenë edhe më radikal, do thoja, duke theksuar se pakënaqësia e shqiptarëve të Maqedonisë do të rritet edhe më shumë pas këtij samiti, kur dhe Maqedonia nuk do të marrë ftesën për antarësim. Ata kanë theksuar se marrëdhëniet ndërretnike midis shqiptarëve dhe maqedonasve ka gjasa që të përkeqësohen edhe më shumë, për shkak se dihet se shumica e shqiptarëve në Maqedoni e duan integrimin në Bashkimin Evropian, por padyshim se e duan edhe integrimin edhe në NATO, ndërsa maqedonasit janë ata që duan integrimin në strukturat euroatlantike, por jo me kushtin e ndryshimit të emrit kushtetues. Arta, të falenderoj për këtë raport që përcolle nga Maqedonia, nga Shkupi. Do t'jemi natyrisht në ditët në vijim për zhvillimet e tjera, aq më tepër që vjen edhe ky samit i rëndësishëm i Aleancës Veriatlantike. Punë të mbar, faleminderit Art. Gjithë mirat, mirupafshim. Po, zonja Dade. Lidhur me integrimin e Maqedonisë të NATO, sigurisht klasa politike atje, por në mënyrë të veçantë majoranca qeverisë dhe kryeministri Gruevski, duhet ishin më të pjekur dhe të matur, dhe duhet kishin lëshuar diçka për hir të interesave më madhore të integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, sepse është mjaft e lehtë që për kapital politik të luhet karta e nacionalitetit dhe në fakt e nacionalizmit dhe në fakt dihet ç'pasoj kanë Ballkanë. Gruevski praktikisht edhe në zgjedhjet e fundit duke luajtur këtë kartë, sigurisht arriti një fitore vërtet të thellë. Dhe kjo tregon që ka një shqetësim realisht lidhur me lënien pas të gjitha konjunkturave dhe në mënyrë të veçantë të kartës së nacionalizmit, e cila her mbas here merr akcente të theksuara në rajonin tonë, dhe kjo nuk duhet ndodhë. Shpesh herë gjykoj që dikush do të luajë edhe brenda vendit tonë, por sigurisht Shqipëria nuk është Maqedonia, është një shtet i konsoliduar, nuk ka patur asnjëherë probleme ndërretnike, dhe tjetër gjë ndodh për shembull në Kosovë, ku qeveria aty është treguar më e pjekur, më e matur dhe më pragmatiste, duke u vënë gjithashtu edhe në sulmin e opozitës atje, apo dhe ndonjë elementi brenda majorancës, siç është rasti i kritikave që kanë ardhur edhe nga kryetari i parlamentit për kryeministrin, por unë besoj që është pragmatizëm, është pranimi i footnotes dhe Thaçi dhe qeveria atje kanë pranuar që t'jenë pranishëm në rajon dhe të flasin vetë për çka zhvillohet në Kosovë dhe jo të flasin të tjerët në emër tyre. Dhe unë këtu do ta shikoja pragmatizëm. Pra nuk ndodhe njëjta gjë në Maqedoni dhe padyshim që shqiptarët kanë të drejtën e tyre edhe të revoltohen për këtë, sepse janë më fleksibël lidhur me emrin e Maqedonisë. Madje dhe zëvendës kryeministrën për këtë çështje kanë shqiptarët. Patjetër ata kërkojnë që vendi të integrohet në NATO, vendi të integrohet në Bashkimin Evropian, edhe për shkak të gjitha përfitimeve që do të burojnë. Dhe pse të mbetet pas për një çështje që edhe në këndvështrimin e shqiptarëve, por edhe në këndvështrimin ton, nuk është aq e rëndësishme sa do të pengonte Maqedoninë për t'u integruar. Dhe kjo varet sigurisht nga klasa politike atje dhe ne do të dëshironim që Maqedonia ta zgjidhte këtë problem që ka me Greqinë dhe ta antarësojë në NATO fillimisht dhe pastaj padyshim edhe në Bashkimin Evropian, sepse u bën shumë vite që ka patur një status të privilegjuar të kandidatit dhe vazhdon të mos jetë ende as vend që të ketë nisur negociatat për antarësimin e plot në Bashkimin Evropian, por sigurisht edhe ka mbetur pezull antarësimi i Maqedonisë në NATO në një kohë kur proceset i kemi filluar së bashku dhe është i vetmi vend që ka mbetur mbas vendeve që nisën këtë proces për integrimin e NATO në të njëjtën kohë. Moment vendimtar ky për rajonin ballkanik, na ndajnë po dhe na lidhin shumë gjëra. Ju falenderoj zonja Dade që ishit në këtë intervistë të zgjeruar për politikën e brendshme dhe atë të jashtme. Faleminderit juve. Ju uroj dhe punë të mbarë dhe shumë faleminderit që pranuat ftesën. Nderuar teleshikues, me zonjën Arta Dade, deputete e Partisë Socialiste, por edhe në cilësinë e ish-ministres jashtme, diskutuam për disa nga zhvillimet më të rëndësishme të ditës në vend dhe në
në rajon. Në do të ndajme këtu së bashku, ju falenderoj gjithëve për vëmendjen që na keni dedikuar. Vini ta bëni me orët në vijim të transmetimit, ku do të ndiqni përveç informacioneve të ditës, atyre që kanë mbritur tashmë në departamentin e lajmeve, informacionet orës fundit edhe titujt e shtypit për ditën e nesërme. Shikim të këndshëm bashkë, mirupafshim.